Mirëmëngjes të nderuar shikues të programit të mëngjesit, jeni me intervistën Sy të Shtat. Sot kam një mysafir të veçantë, është Izzeddin Krasniqi, ish gazetar, me cilin do të flasim për botimin e librit të tij me rrëfime nga lufta, Lugina e Lotëve. Përshëndetje zotri Krasniqi, faleminderit që keni kranuar ftesën me programin të mëngjesit. Atëherë, na tregoni fillimisht se cili ka qenë inspirimi, cili ju ka shty të nisni shkrimin. Po, besoj se ka qenë si qëllim kryesor dokumentimi i gjithë asaj që ka ndodhur. Na, në të drejtën, kemi një handicap se gjithë këtë periudhë, gjithë periudhën e luftës, kemi pak dokumentim, pak faktografi. Kështu që ka qenë ky një prej motiveve. Në anën tjetër ka qenë edhe zhvillimet e fundit, kur lufta e UÇK-s një farë mënyre është në një sprov, kur ka dhe, edhe jo vetëm në aspektin ndërkombëtar, si din që është situata me në gjykatën e Hagës, ku ekzistojnë edhe prisit e luftës. Mirë po është një farë mënyre edhe një kontestim krejt kësaj që ka ndodhë, një rrëfimi i saj. Kjo më ka shtu edhe që atë përvoj më deste, ato shkrimi, ato rrëfime, ato imazhe, ato fotografit që i kam përgadit, i kam si në cilësinë e gazetarit që të ti publikaj në bashkën këtë kohë. Çfarë periudhe kohore keni përmbledh në këtë libër? Kjo është periudha prej shkurtit 1998 që fillon me masakrën e Likoshanit dhe Qirezit dhe përfshin periudhën e luftës 1998-1999 dhe kalimthi është edhe një periudhë e pas luftës dhe përfundon me përshkrimin e trazirëve të masit, kur kjo është ajo që është mbrenda këtij libri. Do të thotë jashtë nga përvoja juaj si gazetar, si ka qenë të shtish në libër emocionet personale të përjetimeve gjatë punës të gazetar lufte? Po, mjëna, kjo është një rrëfim personal, dhe më hënë dalan pak prej mënyrës të shkrimit. Të lojmë. Dhe më hënë rrëfimi personal zakonisht e ka një mund të themi që mund të jetë edhe një nështëta një përparësi ose më varët si shijet, po të lejan, dhe më thonë, me shkru edhe ato edhe një farë mënyre edhe të onën personale, si e përjeton në gjarën, si ke nautu në teren, dhe më thonë, është dalën prej raportimit, ta zonë për një gjarëje, edhe ky rrëfimi personal se përfshin mënyrën e udhëtimit, përshkrimi, atë lejon ma shumë me shti detale edhe të aty në drama njëzore që kanë ekzistuar. A keni pas fështir me i seleksionu kri këto përvoja? Po, nuk ka qenë edhe letë, se është për një periudë që mas 20 viteve, këto janë shkrimet që janë përgadit për gazetën Bota Sot, në atë kohë kom punu si korespondent për rajonin e Mitrovicës. Ashtë një handicap se gazetë ka dalë vetëm në diaspor, këtu ato shkrimi nuk i kam, po janë rrash 7-8 fotografi që i kanë legendat, ato më kanë imu shumë për me përgadit librin. Masandej janë përvojat e me njëzet me cilët kom kontaktu, jenë rifreskuar ato, kështu që ka dalë një libër që jë mundu ato drama njëzore mi paracit mbrenda këti libri. Me cienë se luftat moderne, në zakonisht, e kanë shënjëstru civil, i kanë, dhe më thonë, vujtjet e civilve kanë qenë jarë zakonisht të fështira, kanë jetu në për malet, shvendosën, nuk jenë përfshi plecë, thmi, gra, dhe më thonë, në një luft pa drejt, natyrisht se është edhe pjesa ku jenë edhe imazhët e luftarëve të UÇK-s, jenë intervista me komandant zonave të UÇK-s, ka reportaje, kështu që ato që ka mujtë, që i kanë mbetë në kujtesë, edhe që jenë fotografi, jenë në mbrana këti i libri.
Në tregoni sa kohë ka kërku me u botu ky libër? Me të drejtën, këtë kohë pandemisë, kjo u konë pak edhe një, kena pas pak ma shumë kohë, këtu që jëm ashtu. Këtu që libri ka qenë në konceptin tim një farë mënyre, po shkrimi i librit nuk më ka marrë shumë kohë, prafërsisht 2-3 javë e kom përfunduar gjithë këtë periudhë. Natyrisht tani botimi i librit kish disa procedura më shumë teknike, kështë ka marrë një kohë, po prafërsisht është rëmëllaktu për një muaj, dy. A mundeni me ndoa me neve rëfimin e cili ju ka lënë më shumë ti përshtypje? Po, rëfimi i përmbohen? Ashtu. Ka, do më thënë, si tregova, fillon me masakrën e Likoshanit dhe Qerezit, ato viktima, në cilësin e gazetarit i këmpat gjithë ato viktima, dhe më thonë, në ditën e vërrimit, vazhdon me hymin në prekaz me 10 mars 1998, kër këm hymi me grupin e partë njerëzve, që jenë hymi havarët në prekaz, dhe më thonë, ajo është një përjetim i jashtëzakonshëm, është një që nuk mund nëshme me harruat gjithat pamje që ka egzistua. Mëse ne jenë kontaktet e mija me OÇK-n me njëherë në maj, në 98 në shalin në Bajgorës, për jetimi si më kanë zënë granatimet në maj në fshatin Laush të Drenicës, dhe ka rëfime prej pas ofenzivave të shtatorit, është të zëmë rëfimi rëth vrasis një plako që është edhe fotografia në fshatin Vidishic, rëfimet e në përfshatat e Qicavitës, rrasë Qicavitës, vështrec, ka shumë rëfime prej fshatrave të Klinës, ku me kolegun Magjën Smalit kemi lëvizë shumë në përteren në për ato fshatra. Natyrisht se nuk disa jenë në gjarit cilat në besin në kujtes, ashtë një rëfim i një nane që e bartë vajzën e vdekur në përmalit e bublit, nga fshatë e Sfërk. Vajza ka vdek një natë maherët, po ndodhë një konflikt mes forcave sërbe dhe forcave të gjikës, detyrohen me ikë prej shtëpive banorët, dhe kjo nane merë vajzën e vdekur në përmalit e bublit, të nditën. Ashtë një rëfim preksë ndërshta, kur vritet një nëmë me vajzën ndorë, me një qërshorë në fshatën Shqitarisë, dhe më thënë 99, ka rëfime interesante se të zëmë si është rëhikë kufome e dëshmorit, Avni Shabanit, një avë mas i kara, në shtatorin e vitit 98, ashtë rëfimi interesant të zëmë si në zonë ushta rabë, 8 ushtarë sërbë, në janarën e vitit 99, kur OÇK-ja faktorizohet, me qenë se masa në i banë bëhatë shkëmbimi i rabëve. Kështu që jenë, këto jenë ato rëfime kryesisht. Të tëtë, brenda librit kemi rëfime, fotografi dhe intervista. Po, qashtu është i konceptum libri, janë kapitulli pari në rëfimet e luftës, dhe me thënë të fillu prej masakrës Qerezit e Likoshanit, deri përfundoj me tranzitat e Marsit. Kapitulli 2 janë imazhet e luftës, ku janë rrëth 80 fotografi, cëllat unë i këmë shkrepër, dhe janë fotografi autoriale, dhe i kanë legendat, cëta fotografi ku janë shkrepër, ku shenë ata persona, janë mira njerës që kanë jetu të shvendosur në për të zëmë fushën e molës që ka qenë një nënqeret, një fshat, një lugin nënqeret, në për malet e Golobovsit, ku kanë jetu 2-3 vetë, me mira vetë, janë në për malet e Rrasë Qicavitës, shumë të shvendosur ku kanë jetu. Kështu që edhe, nështë edhe titulli ka shku në atë koptim se këto luginat e lëtëve, se në për ato lugina ka pas shumë vujtje, shumë lëtë dhe është konceptuë si
Lugina të lagëve, pa ashtu si një dëshmije ime si gazetar për mizërit e Serbisë. Kështë të punu si gazetar prej vitit 95. 95. Në të goni pak për përvojën të uj para periudës luftës, edhe si keni vendos që të... Në gazetari këm hi vitin 1995 me profesionim ekonomist, këm punu në trepsa komerc, në sektorin të këti qashtë në vitet 90, a jemi largue, përdojnë shumë për puna, kështu që ka qeni një alternativë, një mundësi në 95-ën, këm hi në gazetari, me parë, këmë marë me shkrimi, kështu më ka, nuk konë në i farë, ka përcimi shumë i fështirë. Gjatë, e kam da shumë terenë një zakonisht gjatë viteve 95-ta, ka qenë atëherë interesant pasqyrimi jetës minatorve. Kam lëvizën e për terenë, kështu që atë periudë, edhe kem ka ndimu, më thënë e në periudën e luftës e kam njoftë këgja shumë terenin, edhe kam lëvizë jashtë zakonisht terenë. Në tregoni për përvojën si gazetar i luftës, a keni qenë të përgaditur për gjitha ato përjetime që i keni pasë? Me të thënë drejtën, na nuk kemi qenë si gazetar të ndërkëntar që ta zëmë i kanë kalu të trajnimet për me raportu për e rajonet luftës. Na jemi balafacu me një situatë kër munges aty në po, ka qenë i përparësi që na i kemi njoftë terenet, i kemi njoftë njerëzët, i kemi njoftë mentalitetin. Kështu që puna nuk ka qenë edhe letë, është dashtë me lëvizë zakonisht rrugëve anësore, me i anashkallu punktet, ka të zëmën, kam lëvizë, më një ndodhë që kam ullëtu më dhëtorë ditën kam. Në thënë për me më shku në laungës, kur kam shku në maj, unë jem një spemi të rëvizë e kam, edhe me një ishu shtarë, tash ka ndru jetë, Bedri Rahmanit, kom shku kom deri në laungës. Dhe me thonë, të zë nata dikon, zakonisht i njëhë njerëzit, e kalën natën, lëviz. Kur kemi lëviz me veturat, a zëmë në për pjesë të rëzikshme, është dashtë me i fikë dritat, me kaluë, me shpici të tëllë, ka ndodhë që është dashtë me kaluë dhe na i lëmë, të zëmë si sitnicën në herëm kara me kaluë, do të me hi këtesat, me kaluë për lëmë, me kaluë. Kjo ka në ajo mënyra e raportimit, nuk ka qenë e letë, po ka qenë shumë sfiduese dhe kërë shetë gjithat gjendje, gjithat ka trahurë. Besej që është diska e ato krejt ato sfida, ato jënë, po mënyrin nuk s'javlin atës me u përmenë shumë. Në të regoni për fondë se ku mund të gjejmë librin të uaj? Me thënë drejtën, unë kom bëtim autorial është, edhe në kom menu unë është ta spaku tash për tash me afrun treg, e kom një nevoj ata me dokumentu këtë periud, atë sa kom pasë mundësi edhe sa kom ujtë me lëvizë, naturishtë së kom ujtë me i përshqit gjitha në gjare që i ka ndodhë, po ato që janë. Këm një nevoj me ju dhënë këtyne njëzë me cëllët, për cëllët kom shkru, kom bashkëbisedu, me cëllët kom lëvizën e për tërën, me ju dhëru ka një liber, dhe të shqyqojnë, ashtë bëtim autorial, nuk e di, nuk e kom idejnë, ashtë nëse ka në interesim, mune me në pjesë me futrek, po tani për tani është kjo. Zotri, kështëni që ju falendroj shumë për gjithë informacione që sëllët për shikua e si ka. Të ndëruar shikues, kjo ishte intervista Sytë Shtatë, ne i takohemi pas pak në edicionin e dytë të lajmeve, që ndroni me ni. A bënë me të edhe në prama si që tonë...